Масиша предадів не, то даш от лезер, то даш от лезер, че вини я Европа, да щете да баш уара Америкас, то даш от баш Вендас, да не уара Зоня, мисте гениар, или миш на Венлинге, на чудевин тон, на Кърчов, на чудевин че на башон да дилбе, në emër të gjithë qytetarëve të komunës Kërçovës, në emër të shokëve, bashkë punëtorëve të mi, në emër të kuvendit komunal të këshilltarëve të komunës së Kërçovës, ju të shiroj mirëseardhje në vendlindje, në shtëpinë tuaj, në themelin tuaj, dhe në qytetin tuaj që ne na mundësuat të qeverisim edhe 4 vitet e ardhme dhe të qeverisim për gjithmonë me veten tonë. Ideja gjithmonë e këtyre takimeve është që ne t'ua falenderojmë, t'u falenderojmë juve për të gjithë përpjekjet e juaja në dekada me radhë për qytetin, vendbanimet, fshatrat tona, për projektet tona shqiptare, pa dyshim se ju kërqovarët në përgjithësi anë mban botës ku janë, gjithmonë janë përgjigjur në mënyrën më të mirë kombit shqiptarëve këtu dhe jashtë Kërqovës, janë solidarizuar dhe tani më duke dëshmuar përpjekjen e juaj në qytetin tuaj edhe njëherë dëshmoni se historia gjithmonë nxjerr faktet se ne kërqovarët jemi pjesë më e ndritur e historisë kombëtare, zhvillimore, por edhe të ardhmes kombit tonë. Me këtë, unë duhet të them se edhe njëherë ne dëshmojmë shembullin më të mirë të adhedashurisë, të solidaritetit dhe vlerave njerëzore dhe kjo më krenon dhe më bën në vazhdimësi krenar, më motivon më shumë që t'jap mundim për pjeket e mija personale, por edhe kolektive me shokët që më rrethojnë këtu në pushtetin lokal dhe në pushtetin qendror, që ne të vazhdojmë të jemi edhe shembulli më i mirë, të reflektojmë pak pra kontributin tuaj, tjersin tuaj, sakrificën tuaj, mundit tuaj, për pjekjet e juaja të jetësojmë dhe natyrisht të përcjellim në brezin e ri, më pastaj njëjtë këto vlera kash të shmuara për kombin tonë dhe me plot kuptimin e fjales të dashur bashkëdhetarë që jeni këtu në mesin tonë dhe ato që s'kanë arritë të vinë na bëni krenar me plot kuptimin e fjalës të ndihemi si djemë, si presin e gjerat mere të ndihemi krenar që jemi kërqovar pra falë punësuaj për gushtimit, sakrificës dhe pat njërsi shtani andej ku jemi barë botës të shmoni me brezin e ri me të ri ta atje që shtoni vlerat tona shqiptare, shtoni vlerat tona kombëtare në institucionet qoftë të Zvicrës, Gjermanisë apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës me fëmijët tuaj që dita ditës shkollohen, diplomohen, por edhe udhëheqin institucione si janë ato shëndetësore, ekonomike, juridike dhe të gjithashme mbarandej. Edhe njëherë pra do të mundohemi që të vazhdojmë të jemi prezent në mesin tuaj dhe ashtu si që ne keni rritur krenarin dhe vlerën ju të vazhdojmë me punën me seriozitetin tonë që të vazhdojmë vlerat juve dhe mbar kombit shqiptar. Përveç kësaj ju keni përcjellë paraqitjet tona, aktivitetet tona dhe në tekst të veçantë, gjithmonë kemi vendosur llogaridhënien përpara popullit, përpara jush. Duke e ditur që jemi në distancë
kësaj radhe do mundohemi që në pikat shkurtra të paraqesim punët tona tani më ajo që i takon së kaluarës. Mendoj se preket shifet nga të gjithë, fatmirësisht edhe vlerësohet jo vetëm nga të shqiptarët, por nga të gjithë komunitetet që jetojnë këtu dhe jeni dëshmitar që në zgjedhjet e fundit pra filloi një mund ta quaj një moment i ri në Kërçovë ku përveç komunitetit turk dhe rom që ne i kemi falendëruar dhe natyrisht me punën tonë jemi përpjekur që të jenë edhe ato në asnjë moment të ndarë nga puna jonë, nga shërbime tona, po kësaj radhe pra edhe komuniteti Maqedonas vlerësoi punën tonë dhe prepar ndodhi që ne të na edhe të na faktikisht të na vlerësojnë duke na votuar dhe kjo është një dëshmi e re që ne japim pra japim sinjale, japim mesazhe të fuqishme që drejtojmë institucionet pa anashkaluar asnjë dhe duke vlerësuar gjithmonë vlerat më të rëndësishme shoqërore, transparencën, qytetarin rradhë të parë në institucion dhe qytetarin në vendimarrje. Në këtë rast unë mundohem që t'ua prezentoj pra si thash punën e komunës që pritet të realizoj në vitin e vijim duke ju prezentuar buxhetin, buxheti komunës Kërçovës i cili është sjell duke organizuar në një projekt në bashkëpunim me organizatat tona jo qeveritare, qytetarët, basit lokale dhe në mbështetje të OSBE-s, pra buxheti i cili në një mënyrë është planifikuar apo thjesht janë kërkesat e qytetarëve që pastaj ne ato në kuvendin komunali kemi votuar dhe pritet që në vitin 2018 me fillim vitin t'i realizojmë dal nga dal si pas prioriteteve që kanë kërkuar qytetarët deri në fund vitin, pastaj të vazhdojmë dhe kjo ashtu si që në të kaluarën ka qenë dëshmia më e mirë e pjesëmarrjes së qytetarit në udhëheqjen e institucionit, akoma edhe më tutje qytetarit jetë pra qytetarët pasi vendore, pasi lokale ju pjesëmarrës në punën tonë apo pjeshtën ju t'jeni ato që jepni prioritetet, jepni përparësi projekteve dhe pastaj në mbetet ne që të vazhdojmë t'i realizojmë. Pra, si që e parashikni buxheti themelor i komunës Kërçovës për vitin 2018 është, tu janë shifrat në denar, mundohen t'ua shëndroj në euro, rreth 13 milion euro, nga të cilat blok dotacioni janë me mjete që i transferon, pra i part pushtetit qendror, konkretisht Ministria e Arsimit për shkollat tona fillore dhe të mesme, pra mbulojmë harxhimet e pagave të arsimtarëve dhe nevoja tjera rreth infrastrukturës shkollore dhe ka për shifrën rreth 6.500.000 euro. Aktivitetet finansuese, pra vetë finansuese kemi rreth 20.578.000 denar apo rreth 350.000 euro. Dhe donacione janë 24.000.000 denar, që në fakt rreth 500.000 euro që mjete për investime brenda qytetit ton, investimet ka më të ndryshme dhe këto mjete faktikisht tonohen. Nuk janë kredite, nuk janë mjete që kërkojnë kredi për t'i kthyer, po thjesht janë mjete që i realizon Komuna e Kërçovës. Gjithë sejfra 830.957.000 denar, atë shifrën që thashin fillim, rreth 30 milion euro. Pra rroga dhe kontribute, rezervat e mjeteve, sto që është një dhe mandra është një term ekonomik, burim. Pra, mandra që nevojitem brenda një viti në komunën e Kërçovës, harçimet në fushën ekonomike, subvencione dhe transfere, rreth 600.000 euro, pra mjetët që partem për nevojat e ndryshme të komunës, benefite sociale, pra kemi raste që
komuna jone dhe në kaluarën, por edhe qytetarët ju apin përparësi raste që shpesh në vendbanimet tona ndodhin, paraqesin pasit lokale, tërtime shtëpish, tërtime pra të rasteve të familjeve në nevoj, bështetje të atyre familje, 1.700.000 denar, nuk është një shifër e madhe, po sido që tjetë, pra dikur rreth 30.000 euro, ne bështesim këto aktivitete për këto familje dhe shpenzime kapitale, 164.480.000 dinar, pra rreth 2.000.000 euro, pra komuna jonë, bashkërisht me qytetarët planifikon vitin e ardhshëm të realizojë në fushën e investimeve kapitale. Kështu duket buxheti i vitit 2018 në grafikon, pra 20% siç e shihnim me të kaltërt janë rrogat në komunën e Kërçovës, ndërsa pjesa më e madhe 41% pjesa në ngjyrë kafe është investime kapitale që mendojmë pra aty hynë ndërtimi infrastrukturës, ujësjellësat, kanalizimet, rrugët, rrugicët, trotuaret, ndryshimet publik dhe të gjitha ato nevojat apo prioritetet që janë paraqitur. Dhe me ngjyrë të tjelbërt pjesa e investimeve në fushën ekonomike, madhra dhe shumë e madhe. I kemi paraqitur të gjitha rrugët, faktikisht këtu kemi të bëjmë pra me kërkesat e qytetarëve, lagjeve në brenda qytetit dhe jashtë qytetit, unë në njërë telegrafike do t'i numroj, pra rekonstruimi e rrugës Sisena Kloski, për të Berza deri dhe Agrokopi e dini atë pjesë planifikojmë, pra vitin ashtë në të fillojmë të regulojmë me trotuar dhe të kresi deri dhe Agrokopi, si pjesë ma e vjetër e qytetit. Rrugica në lagjë 22 djetori e rikustrimi rrugës Pashim e Epërme, të gjitha gati se rrugicat në komunën e Kërçovës, dërtimi i shtigjeve për komësor në rrugën Marshal Tito Quhet, vazhdojnë prej të Arabela, tani më vetëm e këni pas e këni njësur, e këni reguluar ndryqimi publik, këni përfunduar dhe fazën e partë të trotuareve prej të Arabela deri tek Dardania, si një nga rrugët kryesore për lagjen e Pashinës poshtë dhe Pashinës Epërme dhe naturisht vendbanimeve që grumbullohen ajo rrugë nga fshatë natërisht komunës Sosnovezë dhe komunës Zajazit. Mendoj që dhe të realizojmë një projekt nga transition për duajnë, uzurpojnë një pjesë e qytetarëve pronën shoqërore, por me gjitha të saj radhe dhe do shatë dhe duhemi të bëjmë i pak do të aquaj më të këqin që të kryojnë mundësi tërtimi për duajnë dhe lëshimi të kyre apsirave. Dërtimi të rëtuarit dhe të Urudha, dërtimi të rëtuarit të rruga Oslovens, faktikisht prej të hyrja rrugës magistrale në drejtim të Arabelës, pra kjo rruga kryesore që është, pjesa e Sipërme, edhe ajo më është një rrugë që tani ka përvec zonës industriale që ka një hovë zhvillimi, është edhe një lagje mjaft e frekmentuar dhe banuar dhe nevoj e të rëtuarive nevoja trotuare më tani është domosdoshme. Vazhdimin e shenjave të komunikacionit horizontal dhe vertikal, një problem shqetësues që është në gjithë territorin e Republikës Maqedonisë, po që ballafaqohemi edhe ne këtu, janë gjente ndacak dhe tani më vitin e ardhshëm kemi para pa mjete që ne të merremi me këtë problematikë në mënyrë institucionale dhe pra dërtimin e një stacioni për trajtimin e qembe e ndacak në pajtim me ligjet e vendit dhe me institucione tjera të cilat të lidhen. Është një betejë e jona e qytetarëve, fatkesisht dhe në vendbanimet e fshatrave. Disa herë kemi munduar ta zgjidhim këtë problem, e kemi pasur gati se të kohë, me që fatkesisht në Majdoni janë me mira qenë ndacak, sidomos Shkupi, dhe qytetet tjera dhe janë duke i bartur. Shpesh dëshmitarë kemi qytetarët që na hudhin në përmjet kamionave të ndryshëm nga 20-30 apo 50 qenë ndacak dhe është pa mundur që ne të balafaqohemi me të, dhe që nuk i kemi edhe rrethanat e atila. Por, për fatë të mirë, do shta në këtë të drejtim, tu e kemi edhe sekretarin e Ministrisë Bujqësisë, Nefruzin, do të na ofrojnë përshetje që të kalojmë sa më mirë.
kemi një projekt për mendoj që rekonstruimi i objektit komunal ju një pjesë e madhe, uroj që të keni vizituar komunën e Kërçovës, keni funksionuar mjaft kushte të rënda, po ashtu edhe shërbimet profesionale të administratës komunale të Kërçovës nga një herë spehen në mungesë të zyrave të punëtorëve, një pjesë e punëtorëve janë në godinën aktuale, një pjesë e tyre ose përqindja më e madhe janë të shpërndarë në vende tjera, një mungesë e organizimit të mirëfillt të administratës dhe fatmirësisht mandatin e kaluar arritëm të marrin nga pushtetit qendror ish komandën e ushtrisë jugoslave që është afër lumit në qytet përballë gjimnazit. Tani më pronar të aty objekti jemi ne, kemi filluar rekonstruimin fazën e parë të ndrimit të dritareve, kemi siguruar një pjesë të mjeteve nga komuna jonë dhe kemi do thot një shpresë nga tani më krahu tjetër që është i yni ministri i ekonomisë nga qeveria e Republikës Maqedonisë dhe vitin e ardhshëm këtë objekt ta vendojnë funksion për shërbime më efikase, administratë më profesionale dhe mbi të gjitha qytetarët ju të komunës Kërçovës të keni shtëpinë përbashkët ku do të kryeni shërbimet apo do të merrni shërbimet nga ajo administratë dhe me shumë shpresë mendoj që edhe këtë objekt ta faktikisht ta rekonstruojmë dhe ta vendojmë në jetë. Vazhdojmë me zonën industriale, ndërtimin e infrastrukturës së zonës industriale është edhe ka qenë shpesh pyetje gazetareske se çka ne parashikojmë, çka ne mendojmë për zhvillimin ekonomik lokal dhe një nga krahët e fortë të komunës është zona industriale që menaxhohet apo udhitet nga komuna e Kërçovës. Pra ne të vazhdojmë, rregullojmë rrugët, rregullojmë infrastrukturën e asaj zone që në një mënyrë e ardhmja e nesërme e vitit 2018 dhe viteve në vazhdim të jetë të ndoshta edhe juaja e grupeçarëve, investitorëve tanë që mund të vazhdojnë në një lloj veprimtarie në këtë zonë dhe patyshim që ne do të krijojmë kushte të maksimale që të ofrojmë shërbime sa më cilësore. Hartimin e projekteve në infrastrukturë, një nga çelësi i suksesit komunës son ka qenë hartimi i projekteve të kaluara, pastaj aplikimi i tyre në fondet e ndryshme, fondet e Bashkimit Evropian, IPA fondet, kemi arritur dhe duke u bazuar pra në hartimin e fondeve, unë edhe sot ju hap lajmin që shpesh e kemi paraqitur një nga projektet më të mëdha në territor shtetit, por veçanërisht në komunën tonë është stacioni për filtrimin e ujrave të zeza, stacioni për pastrimin e ujrave të zeza. Pra, tani më ka përfunduar pjesa më e madhe apo 99% e atij projekti, është testuar, është në mjaft efikas dhe nëse do të keni 5 minuta kohë, 10 minuta kohë, juve që jeni prezent dhe ato që në mund të ndjekin në përmjet medijave të respektuara tona, Tuskarës, Gurrës dhe të tjerëve, të shkoni ta vizitoni, dua të bindeni vetë se kemi bërë një punë të madhe dhe ne do të vazhdojmë me hartim projektesh, me cilësit projektesh të pra ta aplikojmë dhe të sjellim Kërçovës akoma më shumë mjete financiare që pastaj ato të shëndrojnë në projektet edhe të nivelit filtri, stacionin për filtrim e ujrave zeza, natyrisht edhe për projekte tjera. Dhe duke qenë këtu, komuna jonë ka siguruar faktikisht edhe 50 milion euro, që nuk është shifër e vogël, nga IPA fondet për ndërtimin e rrjetit sekondar të dëmtuar brenda qytetit, gjithë territori i qytetit, ish komunës Zajazit dhe pjesës së Drugovës dhe uroj, natyrisht, administrata komunale, bashkë me mua dhe kuvendi komunal, këtë vit që hynë të jetë më ekspeditive, më profesionale, më ekuzimshme dhe të arrim dhe në fund vitit që procesi furnizimi publik apo tenderimi nga ana e Bashkimit Evropian, zyrës e Bashkimit Evropian dhe Ministrisë të Financave të faktikisht të shpallet dhe të filloj ndërtimi rrjeteve sekundareve dhe pastaj ju them me plot përgjegjësi dhe të kemi edhe ne si shoqëri një hap përpara
një mjedisi më të mirë, por edhe si institucion të t'jemi një shembull i mirë për të gjithë komunat tjera. Ndërtimi i parë që rekreimi për fëmijë, pa dyshim se kemi pa lokacione nga më të ndryshme, apo e sjellja e qytetarëve dhe ne e kemi marrë parasysh në planifikim buxhetin, siç përmenda, ujësjellësat vazhdojnë të jenë ujësjellësi një nga çështjet tona me prioritet. Ujësjellësi në fshatin Dragomisht i madh, një fazë ka filluar, uji kryesor, rrjeti kryesor prej 9 kilometrave e kemi sjellur, furnizojmë fshatin Kollar, furnizojmë fshatin Zajasugaj, Zajaçelika, gjithë brezin e Zajazit, pjesën anësore të rrugës për nga Hekurudhat, dhe tani më kemi pas një defekt në kuptimin e furnizimit publik. Fatkeqësisht dy firmat tona nga kanë humbur rreth 250.000 euro për shkak të përcisë së tyre. Unë do të vazhdoj të jem një kryetar që njëkohësisht do të pres dhe mirë pres kritikën nga qytetari, nga kushdo qoftaj, edhe nga firma për jo transparencë, nëse eventualisht apo për presion, po njëkohësisht do vazhdoj të demaskoj ato firma të cilat na çojnë në dëm të projekteve me interes qytetar. Dhe në këtë rast, me keq ardhje e them, dy firmat tona shqiptare janë shkaktarë të humbjes së 250.000 euro, mjetet të siguruara nga Banka Botërore. Atë që duhet ta bëjmë ne e bëjmë, dhe kur vjen pasaj, ja që ndodhin pash për arsye konfërcie, dhe në shumë raste të tjera ne ngatrohemi dhe nuk arrim të realizojmë. Uroj që mos na përsëritën, apo do të shohim, do të shohim edhe masa tjera që këta raste ti anë shkallojnë. Përmisimi u sjellë që të fshatin të uhin, vetë furnizohet fshatin të uhin, me gjithë të ne kemi paraparë pra mjetët që të dikojmë në përmisimi e ti u sjellësi, për dërtimin e rezervuarit të fshatit Kolibar, rekonstruimin e të gjitha vendbanimet e qytetit, natyrisht në drugov dërtimi i kanalizimit, kemi siguruar 700.000 euro nga Banka Botërore, mjetet për ndërtimin e kanalizimit në fshatin Tuin dhe në fshatin Kollar, dhe jemi një hap para fshatit Tuin, me që kemi hartimin e projektit me lejen ndërtimin e të gjitha ato vlerat të nevojshme, ndërsa fshatin Kollar duhet plotësojmë rreth projektit të diçka, por me shumë optimizëm që në vitin 2018 do ta kryejmë. IPA projekti përmenda pjesën e 50 milion eurove, kanalizimin në lagjen e qytetit, kush është nga qyteti, pjesa e nga tregu i djelbër, rruga që shko një Serakioski, apo prej në pashin, hyrja, diqani Sadullës, presin të poshtë, stadiumi Vazrimi, deri të tregu i Kafshëve. I gjithë segmenti i rrugës do të ndërtohet vitin e ardhshëm i ri, dhe uroj që aty ku nuk do të kemi probleme pronësore juridike, do të ndërtojmë edhe trotuaret me dreqim publik të ri dhe me ujra atmosferik. Tani më i kemi marrë një hap, jemi drejt realizimi, me që furnizimi publik, apo tenderimi për asfaltime e kemi kryer, e kemi kontraktuesin që duhet të kryer punime, firma jo në tërmarja komunale zrejtori është këtu, dhe të vazhdoj në muajt në vazhdim të ikun nga marsi me rrjet e ujrat atmosferik, e ju jeni dëshmitar, qytetarët dhe Kërqovës janë dëshmitar tani më të projekteve të ujrave atmosferik në rrugët e qytetit, qof bulevardi, qof rruga e vjetën e qytetit, qof një mështatori nga arabelat e policia, po të gjithë rrugët ku kemi ndërtuar rrjet të ujrave atmosferik, Kërqova nuk përbytet, jep rezultatin e saj, bile, si për humor, një dit ishë nga bitur policës, se për para të këtan nga stacioni policisë, kanë mundur, dash me ato anijet, përshak përmbyqës e bulevarde, kësaj saj rrave, apo këtyre herëve pas dërtimit dhe gnej, pra nuk kemi asë një moment përmbyqje, pra ujrat merën nga projekti para pak, dhe kjo tani më dhe tjetë një nëtarën e një punë, që ne me vendosmërinë brenda qytetit nuk do ndërtojmë, asfaltojmë rrugë pa rregulluar edhe ujrat atmosferik që shpesh themi ta parafrohemi me ato qytete dhe vende nga vini dhe jetoni ju. Pra do të rregullohet nga tregu i Tjelbër, të kratë qartë dhe kratë majtë për nga tregu i Kafshëve dhe rruga me gjithë parametra qërë të nevojshëm. Deponitë e Hira një problem serios, ju kërkoj qilë dhe mbështetje, kemi sjell vendimin në qilin komunal për transfer stacionin që ne obligohemi si komun, përpiqemi të gjejmë lokacionin, jemi në bashkëbisedim me firma ndërtimore të autostradës që sigurojmë në pjesën
ju gora po pjesën ju perëndimore të vendit për lokacion se ku do t'i transferojmë dhe nga ty qeveria e Republikës Maqedonisë ka marrë përsi për të siguroj deponinë në një lokacion që Arbino pjesa e, që kufizohet me komunën Devërc. Devërc dhe ne pjesën tonë, kisën tonë dhe përmundohemi në mënyrë sa më të shpejt që ta sigurojmë. Ajo që pash, mbështetja juaj është që të ndihmoni në këtë fushë, të futen fshatrat në menaxhimin e veturinave, fshatrat që nuk janë futur, kemi shembull të mirë të fshatit Llaqe, Llaqindol, Kolibar, që kanë hyrë në sistem të menaxhimit të veturinave dhe kemi krejtësi situatë tjetër. Ndërsa fshatrat që nuk kanë arritur, pra veturinat i kemi në skajt rrugëve, i kemi në skajt shtretërve të lumejve, apo në çdo cep të vendbanimeve tona. Jam i thartë dhe jemi të gatshëm që të bëjmë të pamundur që këtë problem ta zgjidhim në mënyrë më të mirë. I vendishëm ja për kohën tranzitore që jemi duke i menaxhuar këtë fushë, i vendishëm ja se duhet të bëjmë natyrisht ato hapat që i përmenda këtu, por me gjithatë mbi të gjitha futja në sisteme e pasive lokale është një nevoj shumë rëndësishme dhe u kërkoj të gjithë në këtë drejtim bashkëpunim të nguhësh. Vazhdimin e pastrimit të fshatrave të gjithë kjo pastaj lidhet me mere pastrimin e veturinave. Është e kohë që ne gjatë gjithë kohës përpiqemi largoj ku njëtën kohë ato hullen. Kjo është në nënges të bashkëpunimi si që pasha po futës sistem të fshatrave që ndërmarja pastaj vile di mari. Vazhdo? Bjellë e atrujve, bjellë e këtëve gjerave jeni të shmitarë. Zhvillimi ekonomik lokal, këtu dhe ndale pak, do bëjmë një hap të parë, kam premtuar edhe në fushat vetë financimin apo subvencionimin e trive, vetë punësim, që uetë një mënyrë që do të praktikojnë, është la komuna jo, nuk e di komunë tjetër e ka bërë dhe i tani, janë masa që merren nga qeverit dhe ne do të mundohemi si pushtet lokal që kësaj rrale të subvencionojmë apo të ndajmë mjete, të ndajmë rreth 60.000 euro për tri tanë apo thjesht një jurist, një avokat, apo një ekonomist, një kontabilist, apo një mjek, apo një stomatolog mund me 2.000 euro të subvencionuar nga komuna të hapi një zyrë dhe të filloj të mendoj për profesionin ati që të punoj. Pra ne dikun 30 rinj që do të aplikojmë, do t'i stimulojmë apo do t'i mbështesim me 2.000 euro që ajë pastaj të zhvilloj biznesin e ti. Nëse kjo praktik do t'a japë rezultatet e saj, sigurisht kjo mas do t'rritë të titin e arshëm, apo kjo kategori e t'interesuarve tanë, të rinjve tanë, do stimulojt edhe më shumë. Natyrisht ne në gjemi në qeveri shteti që gjemi gjitha të mjetët, por pojmë ato përgjegjet tona, pojmë hapat e parë toni që të ndihmojmë të rinjë që të gjenjë vend pune, apo thjesht të gjenjë zyrë që do t'ja dy vitet e para, natyrisht mund që faktikisht i tjenë që komuna t'ja siguron qiranë. Pra thjesht një loj mënyre ere për të stimuluar, për të nëzitur vend punësimin si mundësi e shumë fushave apo shumë profesioneve. Kemi praktikuar, kemi buq fatmirësisht, kemi plektorin si një pjesë nga të zhvilluar, përsëri lidhe me fatin tonë që kemi njeriu në Ministrinë e Bujqësisë, në bashkëpunime në Fruzin, por edhe komunat, do të stimulojmë të gjithë prodhuesit, qoftë qumshtit, qoftë gjathit, apo pentarist, të gjitha fushave në fushën e Bujqësisë, gjitha drejtimeve në fushën e Bujqësisë dhe të plektorisë, që të vazhdojmë me prodhimet e tyre, por jo vetëm kaqë dhe të artizanateve që mos të zhduken në një mënyrë të kryojmë sa më shumë mundësi që njerëzit tanë të punojnë. Sport dhe rekreacion, klubet tona, trintan, fmitan, tani më në qytet kemi 4 shkolla të futbolit, që mbledhin dhe 500 trinj, është një mesazh i mirë që ofrojmë, ndihmojmë, mbështesim, por edhe punëtorët e sportit dhe të përshëndetem për përpjekjet e tyre dhe njëkohësisht prindërit që fëmijët nuk i lejnë që të ende në rrugë, por i orientojnë në sport
futboll, karate, mundje, gjitha llojet e sporteve. Promovojmë talent, të mbështesim talentet e rinj, pra do të jetë një mbështetje komunës sonë në kornizat e mundësive që ka. Kultura tani më ka marrë atë orientimin e saj, që të dirim shpesh është në sipërfaqe të barabartë me qendra tjera kulturore, si që Shkodra, Prishtina nga njëre dhe Tirana, apo Spehin, qendra shumë të mëdhaja, duke bajtur aktivitete kulturore nga më ndryshme, festivale fëmish, apo nga aspekti i traditës sonë, qofta e ushqimore, veshbantjeve, pra një këtu të rinjt apo të interesuarit janë mbështetur nga komuna jonë, do të vazhdojnë mbështetjen në afirmimin, ngritjen e vlerave në fushën e kulturës si një diçka e rëndësishme për kombin tonë, për kaluarën tonë, por edhe të ardhmen tonë. E përmenda edhe në fillim, pra tani këtu janë në mënyrë të detajuar mbështetja sociale, pra për familjet e rrezikuara, familjet e nevojshme, fëmijët, mbrojtjen e fëmijëve, të gjitha kategoritë që futen pra në si shtres sociale, pra komuna jonë 4 vite të kaluara në këtë aspekt ka qenë një lloj modeli, një lloj shembulli për komuna tjera që kanë praktikuar këtë aspekt të qasjes ndaj në fushën sociale, dhe unë mendoj atë që e lexoni do ta shihni ose e përjetoni me aktivitetet që ne i tërmarrim brenda një viti si institucion. Pra qëllën edhe ajo më përmend Emini që mbulon fushën e arsimit. Pra tani më kemi përfunduar, kemi një objekt të ri të qëllës qytetit, që dini ka qenë një nevojës, kemi pasur qëllë, tani mund të dhe me plot kuptimin e fjallës, në nivel shteti kemi qëllën më të kompletuar dhe vitin e arshëm, ajo është tani më krejtësisht e kompletuar me gjithë inventarin, të hyjë në funksion të prindve të ri, me fëmijët, atyre që kanë nevojë për kujdesje ndaj fëmijëve. Natyrisht, ne do të vazhdojmë për ndërtim të qerrës, ndoshta edhe në banime rurale që të jenë sa më afër, por megjithatë të rrisin kapaciteti. Në pika shkurtra, për mos me i marrë shumë to, u mundova të bëj përshkrimin e punës sonë një vjeçare në vitin e arshëm, dhe natyrisht atë që e thash do të dalem tek projektet, hartimi i projekteve, dhe unë mendoj duke hartuar projekte sa më cilësore, sa më kualitative, do të arrijmë që të kemi akoma më shumë mjete financiare për ndërtimin e qytetit. Dhe padyshim një nga punët që aty nuk e kam shkruar për mbaj, gjithmonë në zemër, është pjesëmarrja ime në aktivitetet e diasporës në Zvicër, gjithandej në Austri. Vlen të falenderoj për gjitha të punë përbashkët, për gjitha të mundë përbashkët, për ardhjen tuaj, këthimin tuaj që e kam vlerësuar si një rrezik tuajin, dhe kjo në një mënyrë akoma më shumë më rritë përgjegjësinë, më troket ndërgjegjen që të jemi sa më përgjegjës dhe sa më vigilant, sa më profesional, sa më të sinqert, sa më të hapur, transparent, dhe njëkohësisht ju të jeni sa më vendimmarrës dhe në vazhdimësi do t'ju hap llogari për çdo punë, për çdo aktivitet, për çdo të hyrë financiare të asaj komune dhe si realizohet ajo. Uroj që të keni një vit të mbar, juve këtu, të gjithë tyre parëve të Kërçovës, mbarë botës kërçovareve, shumë shëndet, shumë sukses, shumë punë të mbara, zhvillim për familje tuaja, uroj viti 2018, jetë viti i suksesit, viti i busqeshjes për çdo njëri nga ju në mënyrë individuale, mënyrë familjarë dhe mënyrë kolektive si shqiptar, dhe të na prind gjithmonë punët e mbara.